Edhe çikolata. Mandarina, çikolata ti buxheti i vogël. Mandarina, mama tash dimi. Ose mandarina mirë. Ani hajt merr 2 kg mandarina, merr 2 kg limonë. Se duan 2 kg ose 3 kg limona se do bukin a boll vala. Ideja e çokoladave po jam këtë çfarë. Ha, çokoladat i din, çokoladave jam. Ça ja çfarë? Ça ja. Ja, do çokoladat. Ah, po ti sa mollës na. Ça babu na bu. Punsin po sa cigare si mund. Po sa të vallaj zot të kena lutje me kohë. Limonat kemi, ha? Po shonoj di kë. Po ashtu. Se nuk e kuptoj. Se duket sikur di mandarina. A ne çishkom bollën. Më shkurtë po shkom. Ashtu vend di kë. Apo lis, apo ne parësi të ndërtojmë. Ça do të ndesh me këta nudo? Nudo, ato makarona pikante. Jo, nudo. Çfarë ka? Ne rëvrit të tani po çka. Kakao, skvek. Kakao kemi marrë. Ka ne skvek, në skvek, në koshta e skvek. Në skvek, çka po bëj? Edhe si fal. Po nuk e banane. Si çu të përsisë më shumë çumush nuk çumush. Jo, ne një gjallë. Skemi. A dikush 2-3 gjona e un veç një gjallë? Krem. A bravo, jo, ne kesh tani ti çfarë aty kesh? Shkruje që të bere që të lisë që të bere, mësë më shtemi të shkruje, bere që të lisë që të bere. Samet, lutem shumë, Samet, se kontrolloj unë këtë, Samet. Bere që të lisë. Samet, kontrolloj unë këtë, ej. Që e të po parë, zonë, që kje? Po jo, së mbjën shumë. Do t'i shame shumë që jote në skujko, ma, do t'a shume shumë që jote në skujko. Që naja për të dy. Lokur t'a kryllet për që të kryshë ti. Të shumë të tjerë orbitet, dy laqë rëndës. Edhe orbita. U, zamë. Pitu e që këto janë të në farë, ose 50 cent bëjnë. Dy orbitet të jetash. Dy aromatisus. Po, zbëtës. Ruj me i duartë se ti hangë. Hik! Hik! Alla, u dëma. Zbëtës. Ok, zbëtës rëba shumë. E kam bështaj se të kësha gazu, të rësua. Zbëtës. E po në mërë në taj hajtë të mërë? Dy laqë për të lartë robat. Se ke dorën? Pak ma mirë për halafën. Me o ka shumë. A vërsa parë, ta gjysë me kremin. Më ka sos. Të shkën gjyshen, shtë të kishin gjysh. Me pastruset e banjës janë krejta, më ngonë e seni? Laqë e për të lartë? Shurë. Varakin në sta. Dhe mos tës? Po, varakin. Po, në. Varakin ma mirë. Sol? Nja. A për del njohë? E të apet? Majmë dy. Njohë, apo? Njohë, për njohë, del njohë. Për njohë, del njohë. Dhe më stës. Në zonaj del njohë, nëllë. Njohë. Dhe më stës. Dhe më stës. Jo, fret, fret. Jo, fret. Ta shajt, unë e këmë në, okej? Hajde, më këtoni në e gjë, Ekzona. Ekzona shkurta, që pëdoni? Cëkroja. Shpa dhe palinë, që pëdoni? Bleve, se pja fut. O jetë, ledzoja pak të këtu se qa ka, ledzoja. Jo, jo, jo të ndë njo, ledzoja të këto, këto janë... Që qa ka dhe kalzoni. Thoni. Dhe bërë një kështu. Bukën, buk të bardha apo buk të zez? Buk të bardha. Hajde, shënoj buk të bardha. Sa copa? Sa copa buk të bardha? Një 100.